prej ditësh tashmë Radio Televizioni Shqiptar ka kanalin e tij në platformën Spotify. Por si mund të futemi dhe të shohim të gjitha prodhimet e RTS-s në këtë platformë, le ta demonstrojmë. Klikojmë platformën Spotify dhe hapim linkun ku na shfaqet platforma. Shkojmë te kërko dhe shkruajmë RTS Podcast ku na shfaqet logoja jon, teksa na dalin të gjitha materialet e ngarkuara, si radionovelat dhe radiodramatizimet, teksa mund të klikojmë ato që dëshirojmë të dëgjojmë. I njëjti proces funksionon edhe për festivalet, ku fillimisht janë ngarkuar këngët e plota të festivalit të fundit, Fest 62, ndërkohë që në pak ditë do të ngarkohen edhe këngët e 15 festivaleve të fundit. Ndërkohë, duke vizituar media tona online, mund të gjeni linkun për katës, i cili ju fut me njëherë në Spotify, edhe në kanalin zyrtar të RTS-s në YouTube, mjafton të klikoni linkun e shfaqur. Për herë të parë, Radio Televizioni Shqiptar ka kanalin e ti në platformën Spotify, teksa të gjithë shqiptarët kudo ku ndodhen, tashmë kanë mundësinë që të shohin të gjitha prodhimet e Radio Televizionit Shqiptar, jo vetëm ato aktualet, por edhe ato të viteve të kaluara.